Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se u takuam edhe sot me programin e Ramazanit, i cili ju shoqëron çdo ditë nga e hëna në të dielën prej orës 17:30 deri pas orës 21, domethënë gjatë gjithë Ramazanit. Edhe sot kemi përgatitur për ju një program të pasur, jeni mësuar veçmë me programin që transmetohet çdo ditë, mirëpo variojnë edhe receta që i përgatitë edhe kolegu Neçko. Sot do të kalojmë në anën tjetër ku është edhe kolegu, për të parë më konkretisht se çka ka vendosur ai të na befasojë për sonte në iftar. Dhe më njëherë mos harojmë pas pjesës që do të zhvillojmë neve me të nderuarin kuzhinierin e famshëm, do të kalojmë edhe në anën tjetër të studios për të parë edhe ju cilët janë të përzgjedhurit, të ftuarit tonë për sot. Si duket, veçmë ke filluar përgatitjet? Po, para përgatitjet. Do të përgatisim prezencë shikuesve. Çfarë kam para pa? Për sot kam para pa një çorë, jo supë, domatesh. Ma domatesh, pak ma trash, pasi është Ramazan. Kemi nevojë për më tepër kalori, do me thonë një çorë domatesh. Kam para pa një paqë të mirë të bëj, me recetën e gjyshes, nanës, e generata, po, paqën. Mëndej do të bëjmë do qofte, pasi është Ramazan pasi, speca me hudra pak. Speca djekësi zakonisht me që... Jo, djekëse, pa djekëse, nuk kam marrë djekëse, pasi ta që duhet të arruajmë pak luksin për djekëses, 11 mujtë konsumojmë djekëse, këtë mujtë do të bëjmë pak pauzë. Edhe një taratur, ta plëcim bëhet një meni komplet, do me thonë, krejtë fari nevojitë e nërë. Për herë kërë bëjë përzgjedhje, mundohem në secin e në aspekt, edhe në vitaminos, po edhe proteina, edhe minerali, krejtë jetë një ushqim komplet. Një menu e për sosur, mirë po kemi arruar edhe diçka? Po. Përveç se është një menu e për sosur për të gjithë ne, dhe me thënë, me që jemi agjërushëm, ju ndihmon shumë edhe të shikues vetan. Po mundohem... Edhe zonjave që janë të gran ditën që nisa me këtë punë, u betova, se nuk do të ketë mshekësi, do të mundohë më njërë sa ma të kjartë, sa ma ka dale, nuk do të shpejtoj. Edhe qëllimi është të imponojmë, të begatojmë të rjesën tonë, sa ma tepër edhe sa ma të shëndechme. Edhe të japim ide? Gjithmonë përzjet e shkojmë produkte sa ma të shëndechme. Të japim ide, se si cili e kemi shpi qarë për sot. Është e vështirë, pak sa me që është do ditës. Po, është vështirë, për ju veçanë është zonjat, qarë. Gjithmonë mundohojmë atë koloritin, të begatoj, të jemi ma të pasur. Mënyre e të ushqyërit është pjesë e kulturës një kombit. Ne jemi, kemi kulturë në atë aspekt, po të begatojmë edhe pak, ta pasurojmë, dhe me thëmë, po. Ta shumë zëjmë atë menyën tonë. Do të fillëm, dhe me thëmë, në fillim me... Qorbë, do më atësh, po. Me përgatitjen e qorbës. Para prakish kam vu që këtu bujon. Po. Një dy kocka për supë kemi që këtu. Do t'i hudhim shpejt ujë në zinë, do t'i hudhim që këtu një dy kocka për supë, le të zinë nga dalë, do të njësim me qorbën për... si para haje, mund të themë. Êshtë interesant, dhe me thënë, sidomos tek ne, dhe me thënë, tek familjet shqiptare, dhe sidomos e anës pëllogut me që nuk ullën në sofër, pa mos pasur qorë. Qorë, është pjesë e traditës tonë, po është basi jemi verë, në praktë verës, temperaturat janë të nalta, tash atë pjesën ujnë, nuk duhet të apim, vetëm si ujë, po mundohemi të konsumojmë edhe në përmjet ushqimit. Shumë ma vështirë tretet, do me thonë shumë ma mirë atë sasinë e nevojshme të ujë të absorbojmë, të konsumojmë, po, që aty është qëllimi, esenca e qorbës, edhe në përmjet kësaj, edhe vitaminet, po edhe likoper ka, për shemë një produkt që jazakonisht i nevojitet organismit. Nisim me një herë. Të duhet të ndim, tani une? Do të shohën nëse ka nevoj. Ti e dëshmu me si ndim se... Ose të me thënë une, vetëm kurajo, do t'ja përderisa jetë për gëndit. Nëse ka nevoj për intervenim me siguri, nuk dyshoj se... Jam e gatshme. Po. Që këtë të hekim që këtu. Me që si duket edhe është gati. E marim që do matet për shembo, e tash
Pse them ushqim që ndoshen? Shumë lehtë kemi paketime. Çorbës, nuk deshna, deshna në ushqime të gatshme. Po, ushqime të gatshme, konzervuara dhe konzervanse sende, gjithmonë i ke edhe gjithmonë potencoj konzervanset nuk janë bash edhe të shëndetshme. Çe këtu tash edhe çmimi i domateve ka rë, domethënë mundemi lirisht. Çdo kush, domethënë mund t'ia mundsoj vetes një menu të tillë. Tash këshilla ime kur të keni vend, kur të vendosni për domate, shihni sa më të buta domatet. Domethënë janë të pjekura. Kushtimisht. Interesant është jo puna e domateve. Po, po. Me që më kujtohet, më thanë, unë në fillim, kur kam filluar të përgatis diçka ushqim, po. E kam qenë re dhe normal nuk kam pasur edhe aq eksperiencë sa i përket ushqimit dhe çdo herë tek domatet mendoja unë që nëse ishin të forta, atëherë ishin më të mira, më thanë, për përgatitjen e sallatave kryesisht. Po, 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 po. Ndërsa pak më vonë, kur fitova pak eksperiencë, pak përvojë, atëherë kuptova që të buta janë shkaku se janë në gjendje të gatshme për t'i ngrënë, janë më të mirat. Fjarska. E tash ta marrim një. Për afërsisht sa minuta, domethënë, zgjat përgatitja e afërsisht 30 minuta. Domethënë 30 minuta. Afërsisht 30 minuta. Atëherë domethënë zonjat nuk e kanë të vështirë që jo, krahas kësaj ka një leksi. Leksi mund e vesh, zihet, dhe ti mirësh me ndonjë punë tjetër, po. Zakonisht, për iftarë, ne e kemi traditë, pregatisim disa lloje ushqimesh, për atë edhe nuk është vështirë. Ta marim një enë, ku do të pregatitim. Do shta shka ku se gjithë ditën, dhe me thënë, nuk kemi mundësi që të hamë, dhe me ndojmë që gjdo ushqim që shohim, do të në shioj. Pa dyshim. Mirë po edhe ushqime që përgatit, vështirë, dhe me thënë, që mund i hezitojmë ne, sdo mos unë që jam këtu çdo ditë, dhe ku mbet edhe shikuesi tam për mes ekranit. Pra shikues të nderuar, përderisa është duke bërë edhe përgatitjen fillestare për çorbën, si që shikni edhe vetë, dhe me thënë janë disa përbërës, mund të më ndihmosh, me që është... Po, do me thënë kemi afër 70 gram të ly. Po. Tash mund të edhe me vajtë bëhet, po gjallë, po është diçka tjetër tash në Ramazan. Edhe është një periud, ishte një periud kur gjalpa ishte me të vërtet shtrit, ta shkara është normalizu që mimi edhe për atë. Për Ramazan mos kursim, një mdet muaj tjera do të kursim, po për Ramazan. Mirë, po nuk është edhe dëmshme, me ndoj unë, jo, nëse konsumat nutricionistët të tuj se definitivisht lyni nuk është i dëmshme. Pasi një organizmi i njeriut ka nevoj për yndyrna. Këtë janë yndyrna pangopurat cilët nuk dëmtojnë, nuk bëjnë kolesterol. Po përsëri do të them, disa ere kam potencu, kërkon aktivitet. Mos konsumo sa që nuk mund të harxhosh atë. Po, aktiviteti fizik është mëse i nevojshëm. Lëvizje, lëvizje. Pas dhëvoj ushtimi, jo vetëm... Po, fjalska, jo vetëm... Për pas i ndyrë, nave. Po. Domatet do i grimcoj, do t'i grimcoj. Po, po, do t'i grimcoj domatet tash. Mund të filloj une? Do të mundohesh. Mirpo, si duket kjo thika është shumë e madhe për mua. Shumë e prehtë është. Shif domatet për heri marrësh nga ana e pasme. Shifa. Nëse dush ma tima. Tash, ashtu i presin zonjat në shpi, kurse ne kuzhinjerët shifni. Normal, ju jeni profesionist në këtë punë. Edhe ne pra të arsye dhe mësoj. Dhe deri sa të në shkrihet klyni, do të mundohemi të i grimcojmë që këto domatet. Kjo përbërje do më thënë që ke përzjet... Kush ka blender? Im të sot më mirë, po? Po, po, po. Kam edhe unë, po gjithmonë mundohem të solidarizohem me ato zonja që se kam blenderin. Nuk është diçka e vështirë, do më thënë, bëhet shpejt. Të gjithë këto përbërje do më thënë do i grumbullosh... Kretë me një vend do të bëhet një çorbë mirë. Me që tash unë sa kam parë, dhe me thënë, dhe pas asaj që unë e përgadis, dhe me thënë, në fillim, unë vezët i përzije me uthullin dhe pas taj edhe kosin, ndërsa më në fund, më në fund të mjellin. Po, jo. Ndërsa disa e përdorin mjellin e zbutin, në fillim? Po, me mjellin me të ly, receta ime është ashtu. Nuk e them atëherë ligjin që pas këndos. Ju thash fillimisht se e bëj qatë paqë generata parës që e kam përdorë, që e kam bërë prindet e mi gjithësisht, nona, gjyshja. Po, po. Dhe është një ndër ushqimet interesantë, është një ndër ushqimet që
konsumohet për Ramazan. Shkojnë e vim vitët, dhe me thënë, kalojnë vitët, për sëri neve e konsumohet. Është tipike për Ramazanin, kur përmendish Ramazan ushqim, me njëherë perceptimi shkon të paqa. Barem për si di për shikuesi si tjerë. Për gjithë, për gjithë. Ushqimi interesant, mundohemi. Bëjmë edhe gjatë muajve të qirë, mi për shumë rallë dhe sigur nuk nga shion shumë. Kërkoj për shoqës, a do ta bësh një paqe, bon, nuk është në një diçka e vështirë, po nuk e ka atë lezetin si në Ramazan. Ramazan, disi paqen e përjetojmë shumë më ndryshe se sa muaj tjerë. Do shta e vajon djesia me që jemi po, në Ramazan. Po, po, po. Dhe me që mblidhemi të gjithë. Ta shohim një deri ku jemi me t'lynë. Dhe i shohim më tepër ushqimet. Pa dyshim. Do me thonë, një tre lukë mjëllë. Besoj se do t'jetë mjaftushëm. Pa. Ku e kom qatë? E kom një shoqëme që këtu. Një mjetë me thonë kret, që si zakonisht... Kret, më sugjeroj ndroj djegët unë e kom tjetër, po këtë mridhin disa emocione. Dhe për atë arsye nuk dëshiron që të ndrosh. Tregove edhe një sekret atëherë që kur të shohin shikuesit përmes ekranit, mos të thonë se nuk blen. Jo, takojnë rrugës edhe në ty ne të ta blen, të ta blen një dhurat. Se mas se si, nuk pajtohen me ato. Do me thonë e karamelizoj. Po, mjellin. Mjellin. Tash do të mundohem edhe që këto... Ti grimcosh? Ti grimcojmë edhe që këto cofzat e fundit domates. Rikujtëm edhe njëherë për gjithë shikuesit që sot Neçko ka vendosur që të përgadis një çorp me këto përbërës, domates që ju i shihni, paq, pastaj edhe qofte dhe speca me hudra, edhe një taratur. Dhe në fund një taratur. Nëse jeni në dilemë ende, me që ka kohë, jemi në orën 17 e diçka, ka kod me të ndëri në kohën e iftarit, nësë jeni në dilemë se qka të përgatisni sot, atëherë janë një ide e shkëlqyer, kështu që çdo ditë gjatë gjithë Ramazanit do të keni mundësi që përmes recetave që ne ua servojmë juve, normal përmes mjeshtrit, i cili çdo ditë ka paksa të vështirë të vendosë se çfarë do të gatuajmë sot, çfarë do të gatuajmë po, nesër, ndërsa ju e keni që të lehtë të merrni ide edhe normal edhe të përgatisni për familjet tuaja. Është e vështirë kjo puna e idesë, do të thonë çdo ditë. Mirpo ai që e ka pasion kuzhinën, si gjithmonë ka edhe ide, po, në këtë rast vet Neçko, atëherë nuk e ka të vështirë, me që të ndodhë ndo njëherë edhe në gjumë, kur bje dhe të vendos, të mendosh se qëfar do të bëj nesër? E tash do të zbuloj një sekret, gjithmonë bëj para pregaditje, nuk vijte ashtu, gjithmonë në basë darke nisi pa me ato ideja që ka për nesër. Do me thonë, tjetë e për krahur, me gjithë ato e bëjmë për publikun, për shikuesit tanë, se për ne me që nevoja bëjmë diçka tjetër, po edhe kur binë gjumë e androj, e kam si asi, e kaloj njerë si do të duket, si e duhet të përjetosh. Pa. Që jo më bënë, e ndem mje më të tepër, guzim, kurajo. Po, është fakt me që, po të mos ishin shikuesit tanë që i kemi, atëherë normal që edhe puna jonë, edhe vetë prezenca jonë këtu, po, e neve që dukemi në ekran, dhe po, një ekipit të tërë që është pas kamerave. Atëherë do t'ishte e kotë. Përderi sa je duke përgaditur... Tash kjo është gati, po, shifeni. Duke thënë, basi u karamelizu, u homogenizua, kjo, po, u homogenizua e u karamelizu, ja shtojmë domatet. Të ndihmoj paku. Mundet. Me që kush punon? Gabon. Jo, në këtë ras nuk mund themi që është gabim, me i po. Që këto i hekim onësh, pra do t'i fërgojmë edhe pak që këto domatet. Të humbin formën, apo... Po të zbuten, të lishojnë atë likoperin. Me që besoj që ka edhe për atyre shikuesve, apo njerëzve po? Që nuk i duam nëse nuk humbin, do me thënë, formën domatet. Është karakteristike se... Ndërsa diku që ka qef, do me thënë, i konsumon, ashtu. Shif, me vetë faktin se do të pregaditim pa qorë domatesh, duhet
kesi diçka që të tregon se është domate. Prandaj edhe e tash këtë mund ta bëjmë edhe me blender. Po. Nuk do ta bëj, do ta lëm sa më original. Let vet. Let ngel ndonjë copë domatesh, nuk prish punë. Tamam tradicionale. Më parë prindërit tanë stërgjyshe, gjyshet tanë nuk kanë pasur blender? Po, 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 që kështu i kanë bërë. Dhe po, dhe ne jemi mësuar dhe ende ku na kujtohen i shijojmë ato ushqime që i kanë bërë më herët. Ndodhet një herë që të ndryshosh diçka në receta që përzihet. Për shembull e ke një recetë si në këtë rast, mirë po nëse don të shtosh ndonjë mëlmes ose ndonjë përbërës tjetër, të ndodhet të eksperimentosh? Ne kuzhinierët jemi gjithmonë në ulim tim. Si ta bëjmë më mirë? Për shembull në fillim kur kam nisur në karrierën time, ka qenë vitet 82-83, për shembull në kuzhinë, nuk kishte edhe aq mëlmes. Domethënë gjithmonë dalin. Mëlmesa të reja, edhe mundohesh si ti inkorporojsh ato mëlmesat, ku shkon, shiojsh, e bësh pak, e shiojsh, nëse kapër, vazhdojsh me atë, nëse nuk kapër, e hekish anë. Dhe gjithmonë i them shikuesve tanë, provoni, eksperimentoni, është qështje e kreativitetit. Po, ne provohet, del diçka e mirë, vazhdojsh të avush, nuk del, me mëlmesat veçanërisht. Mundohuni sa më tepër ju zonjave u drejtohet, mundohuni sa më tepër ka disa mërmesa që si kemi ne, si kemi tradit, po shemu si gjengjefini, si keri, si kurkuma, këto janë shumë mërmesa të mira, është edhe safrani, ka shumë mërmesa që janë antikancerogen. Gjithmonë them përdojni pak për preventiv, mos pritni t'ju, ndodhe, diçka për mandej vrapot e mjeku. Po këto nuk vinë diri të ajo e parandaloj. Êshtë disa ditë për para, u t'ju tregova për një kombinim fenomenal që kam lexu, gjithmonë këto danat i marë prej institucioneve amerikane për ushim të shëndetshëm, soda bikarbona me limon. Pa. Përdoret për shumë... Shdo brumë që e bani, hudhni nga pak soda bikarbona. Definitivisht është një produkt shumë i dobishëm për organizmin. Soda bikarbona? Ka përmban antracin. Antracina jep gjallëri. Kam lexu se në basë 30-tave organizmin nuk e reprodukon antracinën. Ajo të cilë deri të mplakja, ubje e vitalitetit e... Mu soda bikarbona e përmban këtë antracinën. Edhe për shatë them... Hudh një sa ma tepër. Do me thonë që kjo është deri diku gati edhe domatet janë zbut. Qka bëjmë? Do t'i shtojmë pak bujon. Si duket, jemi afruar pak a fundi pjesës së parë. Unë do t'alon, këtë t'ashtë në zjarë të qetë. Do t'ngjeresh për pak minuta vetëme që do t'kaloj unë anën tjetër të studios. Unë do t'vazhdojmë me punë pjesët tjetë. Dhe pas të kalojmë këndet. Pa problem. Të ndëruar shikues, për deri sa po vazhdojnë me përgaditjet dhe Neçko, atëherë unë do t'bëj një shkëputje të shkurtër, me që është koha për të paralajmëruar, në fakt për të prezentuar në anën tjetër të studios. Mësafirët e mi për sot, bisedën që të zhvillojmë neve me ato dhe mos harojmë edhe mund të ndiqni edhe një ilahije. Qëndroni me.